πρώτη μέρα με Αλβανό οικοδόμο. Δεύτερη μέρα με Αλβανό οικοδόμο. Τρίτη μέρα με Αλβανό μαστόρι. Δίτα εκάτερ, αμστέλ. Γκαζούαρτ. Gëzuar, gëzuar me Heraldo Ziun, që është TikToker e njohur, është viral në TikToker dhe në Instagram, e videot e ti me kulturën shqiptaro-greke. Më pëlqen shumë, dhe jo vetëm kaq, kuptohet, nuk është vetëm një influencues. Ai është edhe një punëtor i mirë, është një shef guzhine në një prej 100 resorteve më të mira të Zvicrës apo të botës, Heraldo. Si është? Përshëndetje, Lutina. Përshëndetje. Përshëndetje. Në 100 resortet më të mirë të botës, 2-3 herë resorti më i mirë në Zvicër edhe vit për vit në listën top 100 e botës. Po, si shkove ti? Ti linde në Lushnje apo në Greqi? Ti je një fëmijë? Unë linda në Lushnje, pastaj emigrant si gjithë shqiptarët që kanë moshën 4 vjeç, donë edhe u rrita në Greqi. Puna në Zvicër doli më vonë, në moshën 25 vjeç afërsisht. Po pse sa vjeç je ti tani? M'fal, se burrat pyetën. Po, 31 tashi. Që ke rritur. Po, pjesa ike në Shqipëri u rrita pak. Do me thënë, kuzhina ishte diçka e mësuar te kuzhina nënës në Lushnje, apo në kuzhinat greke në Greqi? Kuzhina në kisha bashkë shkollën në Greqi, 2 vjetë në kuzhinë, plus kishim një restorant familjar në Greqi, me prindrit, edhe atje filloj paka shumë, në Samos, ishë një ishull në Greqi. Kishim restorant për edhe i betë për 10 vjetë në Greqi, edhe këshu që ishte puna i me kuzhina. Kush gatuan të aty? Mami, babi, apo ti? Mami, gatuan të mami. Mami gatuan të. Po qëllë gjellë është? Me qëa shikoj? Shumica gjellë greke, tradicionale. Tradicionale greke. Po. Po nga Lushnja, asgjë nuk keni trashëguar ju, diçka, mua gjithmonë më kam pëlqyer kuzhina muzeqare, më ka heqë mendjen. Kuzhina muzeqare? Po. A, atje banim kuzhinë greke, unë shumica baj kuzhina mediteriane, kupton pak na gjitha, franceze, italiane, grekishte, lebaneze, i qik në Arabia, po. Edhe shqiptare. Edhe shqiptare. Kishte shqiptare në ishull? Kishte shumë. Besojnë në gjithë Greqin ka shumë shqiptar ku do gjithë vesh. Ska ishull ose ska vend të Greqis mos të gjithë shqiptar ku do gjithë vesh. Tërko, përveç kuzhinës, kur lindi pasioni TikTokut, apo është kjo pasion që nga shëqeron gjithë dhe tashma që kur e zbuluar? TikToku lindi afërsisht para një vitve, se më përkjende të baja video. Më falë, këtu është me mamin, apo? Po, këtu ishë me mamin. Atere, ta shikoj pak të video, nuk e di, më lejon që ti... Pa me në me gjerepshme, sto bolle, reknu me në ro. Maja, ta su kanu. Ligo mjartë. Apo mimi si hrisu. Shko një sirtari. Ligo kripi. Ana katonu me, me hrinajnë e pjolio kja ti morisu. To skepazu me, janë ami kriosi. Asto na ti plasi asti. Moli si zimi ka një tuer kjehi tripe si në etimi. Me to sheri pjanu me ti zimi, kanu me mija bala që ti govume. Rihnu me to bala që sto ti gani, që vlebi skosu shkoni. Santa balaqja të projnë su. Pragjizu me dhjus bales. Dokimaz me na. Aaa, sa të mira. Zilevis, në? Vazu me talu kumaqja të bolis. Eknu me shokolate i dhonis. Që të ljonu me ligo kari i dhakis. Qita do t'i fjaksa me re lukumaqji me qikulata. Zemra, tora pojma se shkesina ka njës lukumaqji i dhonis. Ka në na like. Që na follow. Që pa me na dokimaz me re. Pa me na dokimaz me re. Gëzuar. Ka tjetër video, po ma vërë dhe tjetëra. Më duke se është me mami për sëri. Kjo ka bajtë shumë virale, ka bara të qështë. A jo, kjo është tava jonë. Pa me në majdë. Se kemi tonën. Se mija kasarola, vazu me arnakis. Ligo në arnakis. Rihtu me ligo kripi. Vazu me të safrus të zemrës. Ta finë me mija me mija me si ora se janë avrasmo. Se në alo kasarolakis, vazu me orizi në misovrasi. Për në me në bolë me kosti. Që mesas pa me gjababro. Ana ka tonu me. Me kredajnë e pjolio që të murisu. Po një kohë plus të fotja. Kjallë pi mesa. Shkoni si tari mesa. Ana ka tonu me. Zomo apo arnaki. Moli si me eci. Kanu me mesa transporto kosti. Kush po të shëronë si zë? Ligo trivu me piperi. Perinu me në transparent bol, rihnu me të arnis mesa. Perishinu me olli t'i greme pa në sofrejas. Rihnu me gjithë orizi buksehasa. Të fundu me ollë së furnëm. Po. Kita dho t'i fjaksa me re... Tafkosi. Zemra, tora për ema të shkisina ka njës. Tafkosi, ka e në like, ka e në follow. Që pa më në dhe që masu me re. Po.
Të lumshin duart, edhe mendja që shet kaq bukur këtë punën tënde. Po, ishte edhe videot me recetat shqiptare shkojnë shumë virale në Greqi. Masës edhe ata duan mësojnë recetat ose tradicionin tonë në kuzhinë, po bajnë shumë klikime, ishte vërteta. Kan shumë klikime kur kemi gatime shqiptare, për shembull tava e kosit. Duket në Instagram ka ja 600 afër 700 mijë klikime, edhe ashtu në TikTok afër 2 milion klikime. Siç duket e pëlqejnë shumë gatimin. Jo, në fakt tava e kosit të shqiptare, se ne në përgjithësi themi greke, turke, po i ndajmë, i kemi shumë gjëra të përbashkëta. Po tava e kosit është jona, në DNA-n time është tava e Elbasanit. Ishte dhe më duket që shumica e grekëve nuk kanë vizituar Shqipërinë ose s'kan në një ide qa hajt ose qysh i Shqipëria, dhe kur bajmë video me ushqimin shqiptar ishte dhe për ata një gjë e re, edhe shikojnë, du të shikojnë, du të mësojnë qa kemi si kuzhinë. Ju e gatuani këtë, e gatuani dikur në restorant, tuajnë? Po, e kemi barë, po. Po tani në Zvicër, fut në një gjë shqiptare? Jo, tani këtu jo, ishte... Tu kemi kuzhina ndryshme, resorti ka 7 restoranda, kemi kuzhinë mediterane, kupton, bajmë ca gjera në mediterianet, kemi në Azia, steakhouse, kështu që ka gjera të ndryshme, Shqiptare s'ka, nuk për kemi futur ende, shpresojmë një dit jetë shumë e famshme kuzhina shqiptare, kështu që bajmë në receta në për botën. Ty si të duket, dhe fakt, të pëlqen të kuzhina shqiptare? Apo shërënd? Jo, nuk ishe rënd, besoj për Balkanet edhe për Mediterianet, pak ka shumë edhe kuzhina turke, ose greke, ose në Arabia, pak ka shumë njëta dje hajmë, nuk ishe rënd. Besoj, ma shumë turista do vinë në Shqipëri, do mësojnë kuzhinën tonë, ashtu do përhapet edhe kuzhina, edhe me pak marketing në Shqipëria. Me pak marketing. Shiko, prandaj më pëlqeu mua dhe doja të intervistoja, pikërisht për marketingun që i bën ti Shqipërisë. Për atë, e ke shumë të bukur mënyrën, lehtësinë të treguarit që në zemra quhet, apo jo? Zemra quhet brandi. Audiencën. E ishte puna që una me videot që baj, se pak a shumë nuk e di po e kupton gjuhën greqisht apo jo. Jo, se kuptoj, por më këshilloj një gazetare dritarës që jeton në Greqi, ajo knaqe me ty dhe tha, përse nuk e interviston, kështu që unë prandaj të mora. Nuk e kuptoj, po e shijoj. Una, videot që baj, kanë pak stand-up comedy bashk, se them lafe që i baj, janë lafe shqiptare edhe lafe greqisht, që baj një mix që dhe dyja, edhe pak a shumë ka dhe pak humor brena videot, edhe plus gatimin. Gatimin, pa. Dhe më thënë, përveç gatimit, ajo që ti do të tregosh është, dhe më thënë, përveç gatimit, eqim gatimin, ajo që më kanë ngacmuar më shumë mua, se sa gatimi, ishte mënyra se si tregoje mardhënjen me grekët, po e tregoje me atë humorin e ati filmit Dasma ime greke. Kjo ishte si një loj mardhënja jonë shqiptaro-greke, po e treguar pa urrejtje, pa inat, po me... Jo, pra jo, unë marrë... Me lezet. Mundojmë njëherë të marrë ato mendimet, ose lafet që thonë greket që kam për shqiptaret, edhe të bajmë si humor, që të kuptojmë që fëmijët e ri s'kan asë probleme shqiptaret, asë ishin ma ato mendimet që kishin para ca vjetve, kuptojmë, e bajmë që humoristike edhe pëlqen edhe njerëzve. Kjo video që po shikoni ta shika barë brena 2 javë 1,5 milion klikime në Instagram. Vedhëm në Instagram. Në TikTok bënamin më shumë, më duket. E? Në TikTok më shumë, shikoj. Në TikTok spajment sa kishte barë. Ma pa të kja, fërsisht 1,5 milion duket ka barë edhe atje. Kështu që i pëlqen edhe njerëzve që bajmë humor. Kush është nga smimi kërësor që ke ti, dhe më thënë, që për shëmbull, në këtë video ti dohet të regoje përshtatjen. Përshtatjen ishte, kjo video ishte edhe pak humoristike se shumica e shqiptarëve që punonin në ndërtim, nuk e di pse, po pinin këte loj e birës. Edhe në këte video interpretojmë që unë tashi jam kërësori në ndërtim, edhe shoku im që ishë grek, ka artë punoj me mua. Edhe mas 5 ditve, bat edhe aji si shqiptar, kupton, del me birën në dorë. Edhe, fillon edhe flet edhe me theksin shqiptar greqishten. Kjo ishte interpretim. Ka ardhur këtë dit? Ka ardhur? E? Ka ardhur këtë dit në Greqi?
Kan ardhur, po, si qysh kanë ardhur, shumë shqiptar kanë biznes tash në për Greqinë, që vend grek punojnë na për shqiptar. Edhe në restorante, edhe në ndërtim, edhe në për toka, ka. Ka ardhur shumë biles. Kështu që tani mund të bëjmë gallat pa teklif, se po përdor fjalë të huaj. Para keq kuptuar, kush? Madje jo, ata qeshin vet. Po, ashtu ka ardhur koha, kupton, tash janë shumë grek që vinë edhe punojnë te shqiptarët, se shqiptarët kanë hetur përpara me punë, me kanë hapur biznese. Edhe pse jo, kupton, ish punë që kanë marrë me djersë, e meritojnë. Ti ke pasur privime në Greqi, domethënë apo duke qenë i vogël, i rritur me atë frymë dhe nuk e ke ndjerë shumë? Çfarë ndodhi me rritjen tënde në Greqi? E besoj, jo vetëm unë, apo gjithë shqiptarët, se ishim dalga e parë emigrantëve që ishim në Shqipëri, kupton? Gjithë kanë vijuar, jo llafet e keqja, jo racizëm, jo, gjithë kanë vijuar, besoj, jam as i vetmi, as i parë, as i fundit. Tash i besoj ishë ma mirë, se vajtëm edhe vajtën shqiptarët 20 e ca afër 30 vjetë që janë në Greqi. Po dalga e parë kupton ishte diçka e ndryshme, diçka e re edhe për ata. Po kishin sidomos në çdo vend ka dhe njerëz të mirë, ka dhe njerëz të keq, kupton. Ja, për shembull, ajo që ndodhi me ju në Greqi, sepse është shumë e çuditshme, po bota ka ligjet e saj dhe edhe ne nuk e dinim që do kishim këtë përballje me fqinjin. Ne shkuam po të gjithë atje dhe tani jemi në një fazë të re të jetës sonë, po Shqipëria është gjithashtu në një fazë tjetër. Duke qenë se ju i mungoni, Shqipëria ka nevojë për njerëz që punojnë dhe me sa duket do të kërkojë njerëz në emigracion, më thënë të tjerë, të ardhur, për të ardhur, punuar, po, për të punuar si që ju bëtë Greqin, sepse nuk ka asnjë dyshim, pa ju Greqia do e kështë vështirë. Po. Dhe tashmë ata, ju vetëm e kanë kuptuar, dhe nuk e bëjnë thjesht për mirë njoje, po dhe për nevojë. Pa shqiptarët është e vështirë. Edhe në Greqi ishë njëti problem, se shumicat e shqiptarëve në moshën time, që kanë marrë jo pasaporta, jo letra, janë larguar jashtë Greqisë, dhe ka shumë mungesë për punëtor në momentin. Edhe shikojnë tash të afrojnë punëtor në shtetat e tjera, në shtetat e Azisë, në Afrika, në këdi. Po, gjithmonë thonë si shqiptarës punon asnjëri atje. Kështu që tash e kuptojnë, mas ca vitve e kanë kuptuar edhe vetë. Si shqiptari s'punon njeri, po normal, ne punoni me gjithë zemër. Ne i bëm Greqinë si kur ishte toka jonë, aqë shumë vumë zemërën aty. Po, pra, ashtu ishte, po pakën e kuptuan, pak vonë, po e kuptuan. E kuptuan. Ka ardhë moment që ata e kuptuan. E këshu është, duhet të mungoj. Por mua më pëlqen shumë videot e tua, dhe më kam qeshur dhe të thashu, nuk di greqisht. Gjitha ishte mënyra se si aria ta interpretoja në mënyrën time dhe me këshillat e vajzës që ma sugjeroi, që është një gazetare dritares punon online nga Greqia, buri saj punon në Greqi, ajo punon online, ka shtëpia, rrit fëmijën edhe punon. Se këshu është tani bota është bërë hapur. Po, kjo ishte edhe mendimi im, se kemi shumë shqiptar në kur fillova, kemi shumë shqiptar në Greqi, në gjatë botës, edhe thoja unë, nësë ka dalë njeri, guzhinjer shqiptar të baj video, jemi gjithë ata, bi një milion besoj jemi në Greqi, si shqiptar. Edhe mua më pëlqen të baja video, kështu e kisha pasion, se më pëlqen shumë fotografia, më pëlqen ma shumë video. Ti bën vetë, punon vetë, me gjitha? Në gjitha, po, edit, filmin me t'i baj gjitha vetë. Më falë të pysë një diçka. Ti thua baj, baj si Elbasanas. Unë i baj, thuti. I be, ta shi se di, shumë ka ngelur, kam edhe shok në Elbasanas. Sa të njohë dialektin edhe thash, se në mëzëqe nuk e thonë baj, me shdi unë. Po, shok jemi ngushtisht në Elbasanas, kështu që jemi rritë bashkë. Ja, që keni bërë si ata të dy, i ke marë. Po. Ai është në Zvicër tani apo është në? Jo, ishte në Greqi, në Greqi, në Ishull. Nuk lëvizin. Në kuzhinë. Jo, ai punon në kompjuter. Android developer ish. Çfarë? Ban application për Android në telefon. Aplikime për Android në telefon. Po. Shiko, tani jemi bërë global. Greqisht, anglisht, italisht, shqipo, më shumë. Çfarë gjuhë përdor në Zvicër? Në Zvicër, resorti që punoj unë, se ishë shumë matë, përdorin më shumë anglishtën. Po, në këtu që ku jam unë, aflitët gjermanishtja. Gjermanisht. Kështu që ti di dhe anglisht dhe gjermanisht? Gjermanisht, jo, shumë mirë, anglisht po. Po, je futur me kokë tani, të gjithave.
Po, çfarë do bëjmë? Do... Po atje, bëhet humor me zvicerianët apo me grekët është më shumë qefi? Me, shiko, besoj shqiptarët kemi njëjtën humor ose njëjta pak a shumë tradita me grekët, kështu që ishë ma e thjesht komunikohesh. Mm-hmm. Nuk kemi shumë diferenca, besoj una. Edhe po ti ke Shqipëri edhe në Greqi, prapë edhe tokat pak a shumë njësoj janë. Edhe unë këtë mendoj, një prej arsyeve që kemi pasur kaq shumë shere, ka qenë se jemi shumë të ngjashëm. Po pra, edhe unë atë besoj. Po thjesht, ata ja dolën që të zhvillohesh pak më shumë se ne, pak më shumë, se tani më duket po... Fillon edhe Shqipëria po zhvillohet goxha, edhe... Bajtë shumë kefi që edhe turistat vinë në Shqipëri, edhe bajmë hapje për para, se shpresoj mos ke nevoje ma shqiptare t'i kënë jashtë Shqipërisë, si kemi ikur ne, kupton, se besoj gjithve ju mungon Shqipëria, sa do që larkë që jemi. Të mungon për shumë të i familia, apo s'të kujtojtë shumë tani? Si do më, në mungon, gjysh në mungon, nikëm larkë familje, s'ku thonë gjyshi, gjyshja, kushuri, t'janë gjithë Shqipëri. Ata janë, ku janë tani ata? Në Lushnjë përsëri? Në Lushnjë, në Lushnjë. Ti kthehesh, shkon ndonjëherë, shikon? Po, po, po. Shkon? Po, po, shkoj. Asnjëherë se kam kuptuar pse Lushnja nuk ja doli të bëhej vitrina e muzeqes. Aty mund të kishte agriturizëm pa fund. Duhet të kishte. Nuk e kam kuptuar. Duhet të kishte, po. As unë as e kuptoj dot. Nuk e di pse njerëzit nuk mundohen. Shpresoj që të gjithë e kanë më të lehtë të ikin në këtë ditë. Se sa të investojnë në vendin e atyre, se kjo. Shumica kanë endrën që do dalin në Europë edhe gjitha do bajnë, do janë shumë të leta, po nuk isha shumë, se edhe këtej pun ka, edhe këtej taksa pagun, edhe këtej, okej, rrogat janë më të larta, po edhe jetesa ishë më e shtrenjtë. Të të tregoj një histori, nuk e kam të reguar në njërë, në fakt, po tani nuk e dipse për merë edhe në mëndje. Para disa kosh, e njef Ismetin e Qerenit? Atë? E njof. E një gjithashtu. Dhe unë, duke qënë se kisha një situatë reklamimi të Nerënzit, më duhej një person që bënte akullore për të nxjerrë në një emision që po bëja. Personi ishte smurë ditë dhe më thanë, ke këtë asistentin, ishte një asistent që asistonte në kuzhinë, quaj Ismet. E mora dhe nuk tia që historik ishte, ti të bësh akullore? Jo, tha. Po për çfarë do të pyes ty, unë thashun se unë për akullore e kisha. Tash dëgjom, më trego një histori. Çfarë ke bërë ti? Çfarë bën ti? Po punoj këtu, tha te Nerënzi. Po më përpara çfarë ke bërë? Kam bërë një shkollë. Ku e ke bërë shkollën? Shkollën tha e kam bërë në Angli, tha për kuzhinier. Çfarë thuaj, thashun vërtet? Sa mirë. Po ndoqë tjetër në shkollë çfarë ndodhi? Në shkollën tonë tha mbretëresha vinte gjithmonë, tha sepse ishte shumë e rëndësishme që të prodhoheshin pra kuzhinier të mirë për Anglinë dhe për botën, dhe aty kishte një moment që mbretëresha vinte. Atëherë i thashun, kjo është fabula jote. Ti ke qenë kuzhinieri i mbretëreshës së Anglisë. Shumë mirë thaj. Dhe kapi fabulën më njëherë. Shkuam bashkë në Seman dhe unë i thash, e zëm tani që ti je vjen nga Anglia, siç vjen ti, se erdhe me fabulën gati që e menduam në makinë, dhe ti tani thash si kuzhinieri i mbretëreshës së Anglisë, me qikë të lënë të parë që shikon këtu vërdall në muzeqe. Çfarë mrekullie do bëhet ti që do çuditë dynjan? Madje edhe vetë mrizin e zanave që është agriturizmi më i njohur në vend. Dhe filloi Ismeti, unë do bëja këtë, e këtë, e këtë, filloi të fliste si kuzhinieri mbretëreshës. Pastaj më njëherë ai u fut në atë lojën e fabulës që na përfshin të gjithëve se në fund të fundit një gjë e vogël e ndante atë dhe mund të kishte qenë kuzhinieri mbretëreshës, kush tha që s'mund të bëhej po të rinte më shumë. Mbas atij emisioni, ai iku nga Nerënzi dhe hapi atë që kishte ëndër dhe e tregoi dhe aty, jo në kamera. Tha, kam ëndër, tha, të bëj një restoran, tha, në Qeren, në fshatin dhe avinte. Nuk e bëri në Qeren, po e bëri në Tiran, dhe pastaj, tani që flasim, nuk gjenë vënd në gjithë katenën e restoranteve të ti. Por e gjithë anisi, nga një rastësi e madhe. Dhe nga një marketing i mirë. Po pra, besoj ditët që jetojmë çdo biznes, si qish ushqimore, si qish në treg, në çdo gjë që të po shesin, po spati marketing ditët që vinë, besoj ish biznesi vdekur. I vdekur, e sakt. Shqipja është aty. A? Po ju për shumë në Zvicër, si funksionon? Qa dhe marketingu i bëhet aty resortit? Resortin e, si të mos, kur kemi menu të reja në për restorante, gjithmonë gatuhet menuj, vin models, kjo në ta
Και το bind photo per ushqimin, το bind video και postojnë në rrjetet sociale, plus në website, plus do thrasim gazetar të provojnë ushqimin që shkruajnë articles juet në artikuj pa. Artikuj, po, na për website-et. Edhe pak a shumë kështu, gjithmonë do vinë ose models, do bëjmë fotografi, video. Ose gazetarë që do bëjnë shkrime. Po, po thuj se po bëhet çdo muaj ose çdo 2-3 muaj. Sa herë ndron menyja? Po, po. E ja, kjo është një prej gjërave që në Shqipëri është futur, por nuk e kanë akoma të qartë rëndësinë e promovimit. Dhe kujtojnë që është e mirë do vinë vetë. Nuk të vjen njëri, do vesh ti. Kam bërë edhe video për restorante në Greqi. Aha. Edhe sa herë i postoj që bajnë 100-200 mijë video, 200 mijë klikime, janë shumë njerëz që e njohin na video. Para ca ditë kisha postuar një lokal, një restorant, edhe vajti njëri që rrinte në atë zonë, edhe tha ju pash na Eraldi se dia që kishit hapur këtu, tha. Edhe rrinte në atë lagje, në njëjtën lagje, edhe se dinte që ishte restoranti atje. Do me thënë, sa e madhe, pse sepse ti vazhdon bën video për restorante, për çfarë bën ti në? E bën si punë tani apo e bën për çef? Apo e ke punë të paguar? Jo, kjo është punë e paguar për restorantet aty. Të Greqisë. Të Greqisë ose kudo që tjetër, nuk e di se un kam audiencë edhe në Shqipëri shumë, edhe në Angli, edhe në Gjermani, se shqiptarët janë kudo. Bën edhe në kudo që ka shqiptar, domethënë. Kudo që ka shqiptar, edhe grek, kemi audiencë. Kështu që jo, dua të di si nisi, se në fillim ti kishe thjesht hobi, pastaj u kthye në profesion edhe kjo, në punë të paguar. Nisi, TikTok-u nuk ishte diçka që unë fillova dhe u shpërthy. Unë para dy vitve baja video për YouTube, baja anglisht. Ishin hapat e para, sa të mësoja të baja editing, kjo shto filmoja, kjo shto shua. Jo, kanali nuk vajta që kjo shdoja una, edhe pastaj ndrova, thash do baj TikTok, me që ishte hapur TikTok-u, kishte shumë njerëz edhe aty, edhe fillova me video tip humoristike, baja gatim. Edhe mas ca kohe, thash, se më mungonte ajo që baja në YouTube, se baja për 2 vite, e baja vetë, mësoja si të filmoj, si të baj edit, si të hedh video, edhe më mungonte, edhe një ditë thash, do provoj të baj një video gatimi në TikTok, edhe kjo shdvej, po zvajti mirë, s'ka gjë. Edhe pastaj mendova çaj mungon TikTokut, se ketë gjithë bajnë video gatimi, po çaj mungon, çaj është diçka që njeri se ka barë akoma. Edhe pastaj fillova me që baja tip komedie në TikTok, thash se mos ta maj edhe komedin brema në gatimin, ta baj bashk. Edhe pastaj kisha një, se unë dal një herë me vetëm e përparsën edhe gatuj. Po. Edhe kjo histori ndodhi që kur unë najtë herë që i thoja shoqeve, e diçka, kam një kanal në YouTube që gatuaj. Edhe më thonim, që s'gatun lagurik? Thash unë, lagurik nuk gatuj. Po nejse, i thash unë, ja thash një, dy, tre, katër shoqve, që të gjithë më thanë, që s'gatun lagurik? Dhe i thash unë, që të ma thonë 4-5 veta, diçka ka, kuvdon, diçka ish mra pasaj. I thash okej, do dal lagurik, do lagurik, pak në do dhe një përparse. Edhe këshu bara video në parë, edhe thash unë, se të video e parë, kur filloj intrën, se na që flasë grekisht, lafet e para që themë, i thë, ke parë najherë shqiptar gatuaj në TikTok? Jo, edhe hajde të gatuaj më atëherë, se s'kishte na njerin që e bandë, i thashun shqiptar, së bandë bakim o s'ket njeri në Greki, jemi gjitha ta. Edhe kështu që video e parë, bari 300-400 mijë klikime në një ditë. Edhe video e dytë, video e tretë, edhe pastaj vazhdoj, thashun, okej. Këtu jemi. Këtu jemi. Do me thënë, e provove, e ndryshove, dhe këtu jemi, dhe aty që ndrove, dhe ajo filloj pasaj si punë. Filluan të vinë kërkesat me pages. Po, ashtu filloj paga shumë. Janë të larta pagesat? Janë të larta? Varet. Varet si restoranit, varet biznesit, varet punën që do të bajnë, s'ka një bazë që tush gjithmonë një shkjo. Nuk i ndangë shu, shqiptar, grek, jo. Nuk është të bën video për patriotizëm, bën video për profesionalizëm. Po pra, puna ishtë punë. Nejse, kam punur me shqiptarë që kam thënë mundes në bashkë një qmim matë mirë, okej. E kam thënë, okej, ajde se po fillojnë tashi. E di kjush ishtë fillojnë një restorant, dhe të thamë, okej, dhe bajmë pak ma poshtë, pak ma shu, s'ka problem. Po, mami, e mbanë restorantin e ndë? Jo, restorantin e mbyllën para Covid.
A, nga Covidi. Po çfarë bëjnë prindrit tani? E, prindrit tani janë akoma të ishull, punojnë. Mami im ish kuzhinjere me një lokal tjetër, edhe papi punon në kuzhinë. Edhe vazhdojnë, punojnë. Edhe dimrit janë në Shqipëri, se kemi një jemi në Lushnjë, kemi një fabrik vaj në Lushnjë. Domethënë, ka vazhduar historia, domethënë, jo vetëm jeni kthyer në Lushnjë, po keni hapur fabrikë vaj. Po, po, fabrika ban 15 vite që e kemi. Domethënë, me lekët që bëheshi në Greqi, të restorantit, vetëm në Shqipëri. Ti ke bërë një TikTok të fabrika vajt? Me përparsa në... Mase edhe baj. Prandaj të thash ma para që vjen keq që njerëzit nuk investojnë në Shqipëri dhe kanë matletikin. Kupton, ne mundojmë të kthehemi edhe ca tjerë kanë shumë të letikun. Po nejse, po se provove dhe emigrimi nuk e di qysh. Se cili duhet të bëj gabimet e veta, apon që ta shjoj pas taj këthimin edhe se ikje. Eksperiencis edhe jo, edhe dalja jashtë. Më të regon pak për fabrikën e vajt, ku është në çfarë vende? Ishtë në Golem të Lushnjë, sa futësh, para se të futësh në Lushnjë, ishtë Golemi. Në Golem, edhe... dhe ju bëni, keni ullin tuaj, apo kushdo që vjen bën vaj? Kushdo që vjen bën vaj, plus kemi edhe vajnë tonë. Keni dhe vajnë tuaj? Kemi ullit e tona që përdojmë vajnë. Keni toka në Lushnjë? Kemi, po. Keni toka. A ju tani merret mami babi, apo keni dhe njerës të tjerë që punojnë? Tashi, për tashi, babi, plus edhe marim edhe njerës për sezonin. Nga Greqia i keni këta që ju ndimojnë? Jo, në Shqipëria, në Vendi. Sa u kështë? Jo, në Shqipëria. Jo, me zi po presë të përshin video TikToku. Êshtë koha sezoni më duke tani që bëhet vaj? Tashi në tetor fillojmë. Në tetor fillon vaj, kështu që duhet të vesh, të kalosh pak nga Shqipëria, nga Lushnja, të bësh një video, që ta marrë vesh të gjithë ku e ke fabrikën e vaj. Po pra, duhet bërë një gjiro, duhet bërë dohemi. Do me thënë, kështu e ndajnë kohën prindrit, mes Greqisë edhe angazhimit në Lushnje, u këthyën për sëria aty ku ikën. Ju, në Golum, aty keni, aty ke, dhe ke lindur, apo thjeshtë të fabrikat? Po, aty ka. Aty tani është dhe shpia, aty janë kujtimet, janë gjitha. Dhe shpia, dhe gjyshët, dhe kushurit, gjitha tje akoma. Qa fate, ja pra. Kjo është një historia një tiktoker i shqiptar, sepse grekët këtë kanë bërë, përveç zhvillimit, kanë ditur edhe marketimin të bëjnë mirë normal. Ata kanë pasur për para ne shumë njerës në politikë, në Amerikë, apo dhe në gazetari. Unë s'haroj asë njerë Ariana Huffington, një greke, e cila filloi me portalet, kur nëse kishim idenë që farishin, e të tjerë grek të cilët me krenari flisim për Greqin, e filluan pastaj me filmat për Greqin, me tregimin, po shikoja një film tani së fundmi, ishte i dobët si film, po s'ka rëndësi, e tregon të shumë bukur rikëthimin një fshat bosh grek, si ta rikëthej e jetër, me pak histori dashurie, me pak nga cmime, me figurat bukura, me aktorët njohur, edhe ty të bëj një mrekulli i fshati grek. Edhe ne kemi... Edhe për Shqipërinë, unë besoj vitet e fundit Shqipëria ka bërë shumë hapat në daja. Edhe për turizmin, edhe për marketingun, edhe për reklamën që bajmë. Ish në dorë tonë, ose në dorë të shqiptarë, të majmë edhe turizmin, edhe pamjen të mirë, që të nxjerim pamjen të mirë jashtë botët. Si shash as njerë vonë, hapet e para mundet bajnë shumë shpejt, edhe pse jo t'ja kalojmë edhe në Greqisë në turizm, edhe bëhet Shqipëria numër 1 në Balkan. Po, ishtë në dorë të shqiptarve. Ashtë në dorë shqiptarve. Shiko, është në dorë shqiptarve, po ju vetëm të neve që jemi këtu, po edhe të juve që jeni andej dhe lidhemi kështu për të ndarë historira. Për shumbull, ti do e mendoje, ti punon në një resort shumë të mirë pas një dyshim, por kushe di sa qef do kishe ti të gatue në oborin e shpisë tënde, kushe di sa qefi. Po pra, pse jo, pse më mos bëhet me ca vitë mundësit, këthemi edhe në Shqipëri edhe të hapen ose restorant, ose diqka një biznes, edhe t'ja pëshpun njerëzve, se të mos biznesi punëson edhe njerëz të tjerë, kupton, në rritet edhe ekonomia e shtetit. Po pse jo, me qef do e kisha, një dit bëhet edhe diqka në Shqipëri. Si dihet asnjëherë, kur më dëgjojnë që flasë këshu, më thonë ti bën propagandë. Në njëri thotë bën propagandën e Diramës, në njëri thotë je naive, e ku i di unë. Nuk e di, unë kam një dashurit e erzakonshme për vëndin tim, edhe një besim që doja dali. Doja dali. Ajo duhet, dashuria për vendit jotë edhe me pak mundësi ja dele, pësi jo. Edhe, kështë a them, Shqipëria ka barë shumë hapa për para, se unë e majmen kur vija që shishte, edhe të ashtë kur vi, sa shumë ndryshim ka.
Po. Në gjitha rastet, dhe po flasim për qytete, po parfytroj jugun e Shqipërisë si ka ndryshuar, Tiranën, unë vetë, duke qenë se punoj këtu te Komuna e Parisit, një zonë të Tiranë, dhe gjithë puna ime është këtu. Dhe kur dal vetë tek arena, ose në qendër, mua më duket si kur jam diku jashtë, nuk më besohet që jam në të njëjtin qytet. Një lloj... Ka shumë njerëz në Greqi, sidomos edhe tjerë shok që kam që bajnë YouTube ose TikTok, që erdhën si vjet në Shqipëri, që ta vizetonin. Shumica erdhën në Saranda, Himara, po kishte edhe fluks në Greqi që vinin në Shqipëri të bar, për të bar pushimet si vjet. Edhe ç'është ideja, çfarë thon? I pëlqejnë, i pëlqejnë shumë mirë, nuk e prisnin, kishin shumica atyre kishin ide tjetër që ky është Shqipëria me atë që kanë parë, se kishin e kishin në mend Shqipëria, shteti varfër, kupton, do kishte shumë gjëra për të bërë, po me atë që shikojnë ishte totalisht ndryshe. Zhvillimi, baret, resortet, gjitha. Edhe i ka marrë shumë përshtypje të mirë. Ja, edhe djali që do të bëj montazhin e këtij emisioni është një djalë i ri i cili punon, është në një shkollë për montazh në Tiranë. Dhe ai familjen e ka në Greqi. Madje këtë po flisim tani sepse 3 muaj ai ishte në Greqi tek familja, është në një shull në Greqi dhe kur po e pyesja që si ishte, Tirana, tha, Tirana. Dhe kjo është e vërteta që djemt dhe vajzat e rinj të shpërndarë në botë, lindur jashtë, ai ka lindur jashtë në rastin tënd që jetuar gjithkohës atje, i tërheq me një lloj magjie kjo Tirana. Dhe unë jam e gëzuar për këtë, kujt dihet, çfarë mund të bëjmë, kujt dihet, nuk i dihet asnjëherë. Por është një botë në ndryshim. Ja, unë deri tani flas me ty që je në Zvicër, ke një edukatë dhe një edukim në Greqi dhe po të tregoj për dy raste që punojnë në dritare dhe janë njëra në Greqi dhe tjetri montazhin e bën të punonim online, se kështu është një botë kaq e hapur dhe kaq plot kaq e mundshme. Ishë bërë ka që letë ashtë i të punosh. Ashtë bërë shumë e letë. Rëndësi ka të ndajmë besimin që Shqipëria bëhet e jetushme, se ndonjë kur themi bëhet, po që do bëhet? E jetushme për ne, të nëmbaj, të nëmbaj, fëmijë të anë të mbaj, të mund të vendosin të ikin kur të duan, po jo se duhet. Po pra, të ngrihet niveli jetesës, po ngrit niveli jetesës, besoj të ketë nevojë na njëri diki, se edhe jashtë shtetit me punë njëjtën jetesë do bash, veç do kesh nivelin e jetesës pak më lartë. Qa dite të pretë sot, për shumë? Më falë? Qfar dite të pretë sot? Qfar dite ke sot? Sot kemi video, besoj do bëjmë video me Tavdheu, prap recet shqiptare. Se kam tashi në plan, gjatë gjithë dimrit bëjmë ma shumë recetat edhe shqiptare, se edhe njerëzit i kërkojnë, edhe grekët i kërkojnë, na tregoj receta shqiptare. Kështu që kjo ishtë plani për sot. Edhe se kam ditë pushimi, edhe këto, edhe ca tjera, shikojmë ca receta tjera shqiptare mund të bëjmë për video. A, sa bukur. Do me thënë ja, kështu bashkë me ty, me humorin tënë, do përhapen në përbot dhe receta shqiptare. Me zi po presje të gatuash në Zvicër një tavë shqiptare, nuk e di, që ta bësh edhe në restorant. Shpresoj ta bëjmë. Ndërko, do të ndjekim gjithë kohës, do t'i marim vitët e tua me remix, kuptohet, nuk ta marim autorsin, dhe nëse do, mund të t'japim dhe idera për ka disa gatime shqiptare, unë vetë bëra një cikël emisione, që bëra vjetë, sepse mu duk trashëgimi kulturore, duhen ruajtur ato qifqit e gjirokastrës, që bëshim vetë me oriz, sa qoftë orizi në ca tigan të mrekullushëm, nuk e di, unë kisha dëshirë të tregoja këtë lloj kuzhine që është e patjetërsueshme dhe është jona dhe tani mjaft duke thënë kuzhinë italiane, kuzhinë greke, po bëhe jo, drejtë që mori kuzhinën në shtëpisë tënde. Una besoj se edhe ne kishim restorant në Greqi edhe punoj jashtë shtetit, kështu që kam parë shumë kuzhina të ndryshme. E besoj po jetë shteti jo në vendit tat, s'ke nevojë pse të bash kuzhina ndryshe, do të bash traditën tatë se turizmi që vjen te shteti jo do të provojë traditën tatë, po do të provojë kuzhinë italiane vetëm në Itali. Pse mos vit të provoj traditën që ke ti, kulturën që i arritur, ose qa haje, qa ke ti japësh tjetërit, si shtetë, ose si kulturë, si njerës, qa shie ke ti japësh ti përvoj. Unë të falenderoj shumë, Eraldo, ishte kënaqësi për ty, që të njohëm ty edhe blogun tëndë, edhe qënjën tënde një TikToker, një
një promovues i kuzhinës dhe i shqipes, sepse ke dhe shqipen nuk e ke prekur fare, madje e ke shtuar edhe me dialektin e Elbasanit. Rodina, shumë faleminderit për intervistën. Edhe shpresoj për ca vite ta njohin edhe gjithë gatuet edhe kuzhina shqiptare në Greqi. Edhe ka filluar, se unë kisha bërë edhe ca video me Trileçe. Edhe janë 2-3 lokale që një funda në Athinë që fillojnë shesin Trileçe, shitet. Shi, e mësuar me njërë dhe e futën. Po, shitet Trileçe, se kishte shumë kërkes edhe shitet që ta shinë në Greqi. Edhe shpresoj të kemi edhe ma shumë gatime që do bahen, që do shitet në Greqi. Si ka mundësi që erdi kjo kokë shut? Besoj pa u këthyre dhe njën nga fillimi, po ty të kujtohet familia në Greqi. Si rodhën gjërat? Ne e bëm? E bëm vetë? E bëm ne. Se ndryshe nuk bahet, po se bare ti, po se mundove ti. Una video me Trileçe Gjebara, se ishte na video të para Gjebara, vajti mbi gjysë milion klikime, kupton? Që atë here ka lokale që se ishin Trileçe në Greqi. Edhe greket përvojnë ambëlsira tona, ose... Ambëlsira tona, që të ambëlsoni qik, se janë qik të hidhur. U ambëlsofshim, që të shkojmë sa më mirë. Faleminderit Eraldo, knajsi, pun të mbarë sot. Faleminderit, mirë papshim. Ishim me Eraldo Ziun, një intervistë që më dha shumë knajsi, njoa, një njëri që bën buj edhe zhurmë në Greqi, po edhe në Shqipëri për ata që e njojnë tani edhe më shumë basi e njojnë në përmjet dritares. Dritarja është e hapur për të gjithë shqiptarët që e duan Shqiprin dhe ka ndërtuar Shqiprin dhe e tregojnë Shqiprin aty ku jetojnë, sepse kudo e ti ka Shqipri. Regjistrohu tek dritare televizion në Rutina Xhunga dhe na u bashko.